Kokalari në zonën e kombinatit, aty ku në këtë moment e po ndodh siç duket edhe një ekspertim nga forcat anti-eksploziv në pritje pra të bërjes së shpërthimit telekomanduar. Kemi gazetarin Andi Qosi, i cili po e ndjek hap pas hapi gjithë procedurën. Andi, përshëndetje edhe një herë tjetër, çfarë po ndodh në këtë moment? Tashmë ekspertë anti-eksploziv ka vendosur pothuajse tashmë fitilin i cili do të bëjë edhe shpërthimin e komanduar. Ndërkohë që neve po na kërkohet të largohemi nga vendi i ngjarjes. Patjetër. Për arsye sigurie dhe pritet tashmë nga çast në çast se çfarë do të rezultojë brenda kutisë së kartonit. Ta tashmë pa afro edhe një ekspert tjetër duke fotografuar atë. Ne jemi gjithmonë me pamje live nga vendi i ngjarjes. Duhet theksuar se tashmë pothuajse prej një ore është bllokuar pjesërisht zona ku ndodhet shkolla Mosin e Kokalarit, zona e cila ndodhet pranë kombinatit. Tashmë ka hequr me dorë edhe vetë shefi i zonës. Andi, më falë që të ndërpres, po këto prekje me dorë, pa doreza, pa mjetë mbrojtëse, mos ndoshta të nëjmë pak? Ja, janë shkelje flagrante duhet teksuar të vendit të ngjarjes, ku në tila raste mund të bën edhe një rrezik potencial, sidomos për efektivet e policisë. Tashmë po i largojnë edhe fitilin, edhe mënyrën plasës të komanduar. Tashmë, po thuaj se mbetet për të saksuar. A mund të themi se me këtë mënyrë pra se si po përqedohet, pra pa mjetë e mbrojtëse, me mënyrën se si u largua fitili në mënyrë aq flagrante, pa patur asnjë rrezik, ndoshta është një alarm falso, ja pra po largohet edhe shiriti që kufizon perimetrin, mos do thot kjo që ndoshta kemi një alarm falso? Ndoshta mund të jetë një alarm falso, tashmë po ishin edhe shiritat e policisë, por gjithsesi në të tilla raste duhen marrë shumë masa strikte sigurie për të qenë sa më të sigurt, sidomos kur bëhet fjalë për lëndë shpërthyese eksploziv. Tashmë sipas policisë, por edhe sipas efektiveve që tashmë gjenden aty, mund ta saktësojmë që mund të ketë qenë një alarm false. Alarm false përfundimisht është e qartë pra edhe nga mënyra se si në këto momente po vepron edhe policia. Tashmë jemi duke ndjekur drejt për drejt, po merret të gjitha provat materiale të cilët janë gjendur në vend ngjarje, ndoshta ekspertiza policisë do të saksojë se kush mund ta ketë vendosur këtë alarm false, ku një kuti kartoni dhe një celular u gjendën në hyrje të shkollës Mosin e Kokalari rreth orës 8:20 të mëngjesit të sotëm. Tashmë, siç jemi duke e inkuadruar, eksperti policisë është duke e dërguar në makinën e policisë provat materiale të cilët pas një ekspertimi do të mund të zbulojnë në rast se kush ka qenë personi i cili e ka vendosur atë. E qartë, Andi, duhet themi edhe diçka tjetër që u bë disa ta herë pra që ndodhin të tilla alarme falso dhe diçka tjetër në fakt që mobilizon një polici të tërë, ndërkohë kufizon qarkullimin e automjeteve, nga ana tjetër edhe lëvizjen e lirë të këmbësorëve, gjitha këto sigurisht që cënojnë deri në një farë mënyrë edhe sigurinë juridike të qytetarëve. Kështu që duhet parë se si do të përqendrohet, duhet ndjekur pas hapi, mendoj, pasi janë bërë shpesht apo jo. I vetmi rast i cili policia ka shoqëruar në drejtorinë e policisë ka qenë rasti i para 10 ditëve ku pranë lulishtes së parkut Rinia është gjetur një çantë me mbishkrimin mos prek. Ky ka qenë i vetmi rast që policia ka arritur të shoqërojë një person, ndërsa në të gjitha rastet e tjera nuk është gjendur asnjë person i cili të mund t'i ke kryer, duhet theksuar, pothuajse këto akte duhen cilësuar edhe si akte terroriste, të cilët mobilizojnë një numër të konsiderueshëm të forcave të policisë, tashmë pothuajse po kthehet normal.